السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हर इंसान जो दुनिया में आता है, çdo njeri që vjen në këtë botë largohet një ditë nga ajo. Madje asgjë nuk ka jetë të pavdekshme. Disa njerëz vdesin që në fëmijëri Zoti i merr që në veçli, disa të tjerë largohen në moshën e rinisë, e disa të tjerë kalojnë edhe moshën e tyre të thyer, për të cilën Kurani famlar thot ardhalil umur, do me thënë një moshë në të cilën njeriu kthehet përsëri në fëmijëri, kur nuk kupton asgjë. Por edhe ai përfundimisht largohet nga kjo botë. Të afërmit e gjithë secilit që largohet nga kjo botë, udhimset largimi i të dashurve të tyre, në cilën do moshë që ai është larguar nga kjo botë. Por ka disa njerëz të cilët kur largohen nga kjo botë, rrethi i atyre njerëzve që shqetësohen mund të jetë pak më i gjerë, nëse personaliteti i tillë largohet papritmas, sidomos në moshën e rinisë, atëherë dhimbja bëhet akoma më e madhe. Por Zoti i Madhrishëm për çdo shqetësim, për çdo vuajtje, për çdo breng na ka mësuar që ne duhet të pajtohemi me pëlqimin e tij edhe të lutemi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, që ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Kur ai që largohet nga kjo botë, të afërmit e tij tregojnë durimin e përsosur edhe bëjnë këtë lutje, atëherë Zoti i Madhrishëm jo vetëm që i ngret nivelet të vdekurit, por edhe u jep qetësi atyre që mbeten. Ditët e fundit, një djalë shumë i dashur yni, që ishte student i fakultetit të Xhamatit Musliman Ahmadiyya të Anglisë, ndroi jetë në një aksident. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
një shok i tij më ka treguar që ai me gjithë bashkëshorten me njëherë pas 2 orësh pasi mori lajmin e vdekjes, shkoi në shtëpinë e tij, edhe ai tha që unë u habita se nëna po thoshte, nëna e djalit të vdekur thoshte se djali im ka qenë shumë i dashur për mua, por edhe ai që e ka thirrur është më i dashuri për mua. Kjo ishte madhështia e asaj nëne besimtare, e cila reflektohet për shkak të mësimeve të Mesihut premtues sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka vuajtje, nuk ka vajtime. Po, sigurisht që njeriu i vjen keq, shqetësohet, brengoset. Por edhe kush mund të jetë më shumë i brengosur se sa nëna e mëshirshme për vdekjen e djalit të tij të ri, ose babai i atij djali që ka humbur djalin e tij në moshën e rinis. Kush mund të jetë më i shqetësuar se sa ai? Edhe për baban më kanë treguar që pas i mori lajmin e vdekjes, ishte shumë i tronditur, po qante, por edhe po lutej shumë. Megjithatë, kur gjendja u qartësua që me të vërtet kishte vdekur, atëherë ai shumë shpejt e mori veten dhe edhe tha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, edhe u qetësua. Kështu që kjo është madhështia e besimtarit. Djali i ri largohet pa pritmas dhe kjo nuk harrohet kollaj. Por besimtari e përmban vuajtjen e tij edhe paraqitet përpara Allahut dhe atij tregon dhimbjen. Dhe lutet për të ndjerin edhe për veten. Unë isha në udhëtimin e Gjermanisë, sapo do ta filloja udhëtimin e kthimit. Përpara se të nisesha, mora lajmin e aksidentit dhe gjatë rrugës mora edhe lajmin e vdekjes. Djali, fytyra e atij djali vazhdimisht më vinte përpara. Edhe për këtë arsye gjeta mundësi edhe të lutesha për të. Ishte një djalë shumë i bukur, shumë i mirë. Ishte studentët e fakultetit të xhamatit të musliman Ahmediyya të Anglisë vazhdimisht vinë të më takojnë mua, edhe për këtë arsye un kam kontakt personal me gjithë secilin. Gjatë takimit me mua kur kam kohë, ata më bëjnë edhe pyetje. Në takimin e fundit që ka bërë ky djalosh, ai më bëri disa pyetje që kishte dhe unë mora pak kohë që të përgjigjesha, dhe kështu takimi unë u zgjat 15 apo 16 minuta. Edhe babai i tij më ka treguar që pas këtij takimi ai ishte shumë i gëzuar. Pra Razau, pra si quhet djali, ai tha, djali Razau ishte shumë i gëzuar, babai i tij tha. Çdo herë Razau në sytë e tij ka pasur një dashuri të veçantë për kalifatin. Kur u regjistrua në xhamia, pra në fakultetin e xhamatit, unë mendoja se ky djalë do të interesohej më shumë në lojra edhe do të kishte besnikëri ndaj xhamatit, ndaj kalifatit si gjitha ahmedianët e tjerë. Por ky djalosh ka provuar që mendimi im ishte krejtësisht gabuar. Ai patjetër që ishte i zellshëm edhe në sport, por në besnikëri ishte jashtëzakonisht i përparuar. Edhe po ashtu edhe në mësime. Kishte një zell, një patos ndaj mbrojtjes së kalifatit dhe mbrojtjes të besimit, edhe bëhe
një shpatë e zhveshur për çdo sulm që ngrihe kundër tyre. Disa rrëfime më kanë treguar e të afërmit e tyre tregojnë që ai me të vërtet kështu ishte. Shumë njerëz më kanë shkruar dhe më kanë treguar për besnikërinë edhe për besimin e tij. Prindërit e tij gjithashtu më kanë treguar. Dhe të gjithë një zëri kanë përmendur një gjë, që ai ishte shumë i përulur, ishte shumë i dhemshur, kishte sedër shumë të madhe ndaj besimit, ndaj kalifatit, ishte shumë mikpritës, respektonte ndjenjat e të tjerëve. Këto ishin veçoritë e këtij djali. Njerëzit e tillë sipas thënies së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë xhenetli. Pra ata njerëz të cilët lëvdohen nga të gjithë. Dhe ky djalë kishte një ndjenjë shumë të veçantë për të shërbyer besimit. Edhe ndoshta edhe në sport merrte pjesë vetëm për arsye që të kishte një trup të shëndetshëm që t'i shërbente denjësisht fesë. Duke treguar ngjarjet e tij, të dhënat e tij, si djali, thuajse çdo kush më ka treguar me cilësi të veçanta, më kanë treguar cilësi të veçanta të këtij djali. Raza Salimi ishte djalë i një punonjësi të xhamatit që punonte në zyrën private secretary, i cili ndroi jetë më 10 shtator 2016 në Itali, gjatë një ngjitje në përmale. Në lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai lindi me 27 shtator 1993. Në fisin e tij Ahmediati ka ardhur përmes stërgjyshit të tij Muhterem Aladin Sahibi, i cili ishte nga një fshat në afërsi të Kadianit, dhe ai e pranoi xhamatin në kohën e kalifit të dytë. Injeri u regjistrua në xhamia, pra në fakultetin e xhamatit në vitin 2012, edhe e kishte kaluar, pra kishte mbaruar vitin e 4 edhe do të hynte në vitin e 5. Kishte bërë edhe vasiatin, e kishte përmbushur pra formularin, edhe po vazhdonte procedura, edhe unë i thash zyrës vasiatit që vasiati i tij të pranohet. Ai la pas 2 vajza, më 2 motra dhe 2 vëllezër përveç prindërve. Hafiz Ijaz Ahmed Sahibi, i cili është edhe profesor në fakultetin e xhamatit, edhe ishte gjithashtu udhëheqës i atij grupi që kishte shkuar për ngjitje në përmale në Itali. Edhe ai tregoi që ne kemi bërë këtë ngjitje në një natë, edhe në një mal, dhe poshtë ishte një kasol, një çadër, pra një vendbanim prej druri, edhe aty zbritëm dhe aty fjetëm. Në mëngjes koha ishte e kthjellët dhe ne përsëri do të ngjiteshim, të gjithë ishim shkonim në varg, dhe pa pritmas Razau rëshqiti për shkak të një guri, apo nuk e dimnim arsyen, edhe ai filloi të rrokullise poshtë edhe ra për kokë, edhe mori plag në kokë, nga që hymnera ishte shumë e thellë, edhe mjekët thanë që ndoshta përpara se të binte ai kishte, ati ishin ndalur ndjenjat, pra i kishin rënë të fikët. Thotë që edhe unë u përpoqa ta kapja me dorë gjatë rrezimit, mirë po nuk e kapa dot, po ashtu edhe një djalë tjetër, i cili dora e tij pra u prek me trupin e tij, prapse prapa ai nuk e kapi dot, dhe nga që humnera ishte shumë e thellë, kujdestari i grupit me njëherë tha që nuk të mos shkonte asnjëri, dhe nga që ishin edhe
alpinistë të tjerë aty, dhe të gjithë për shkak të hutimit ishin të trembur edhe nuk kishin mundësi as të ecin një hap. U telefonuan ndihmën e shpejt edhe brenda 20 minutave erdhi helikopteri edhe e mori Reza Salimin dhe nuk na kishin treguar që ai ka ndruar jetë derisa ne të gjithë nuk mbërritëm në helipadin, pra atje në vendin ku ulet helikopteri. Edhe atëherë na kanë treguar që Reza sahibi kishte ndruar jetë. Edhe më pas të gjithë studentët i quan në qytet përmes helikopterit. Gjatë këtij aksidenti koha ka qenë e kthjellët, edhe shtegu nuk ka qenë një shteg i vështirë, por quhej shteg normal. Dhe kemi takuar thot njerëz të ndryshëm, edhe babai i djalit ka qenë aty, shkoi pra për të takuar njerëz të ndryshëm, të gjithë thanë se ky është një shteg ku kalojnë fëmijët, gratë, burrat, pleqt, dhe nuk kanë pasur asnjëherë ndonjë problem. Dhe për këtë arsye duket se ishte ndonjë caktim i Zotit. Sidoqoftë, këto janë pra të dhëna që ju kam treguar për arsye sepse disa njerëz dërgojnë mesazhe përmes telefonave, përmes WhatsAppit, përmes mjeteve të tjera, edhe përmendin arsye të ndryshme të panevojshme, shqetësuese, duke thënë se koha ndoshta nuk ishte e kthjellët, nuk kanë qenë me të veshur mirë. Të gjithë studentët kanë qenë të veshur mirë me kaska, pra ata që tregojnë arsye të tilla, ata duhet të vrasin mendjen që nuk është kjo kohë kur të flasin në këtë mënyrë, por duhet të flasin për ngushëllime. Në këtë ngjarje as organizatori nuk ka pasur ndonjë faj, edhe as kush tjetër jo. Ai rëshqiti vet për shkak të një guri apo për shkak të ndonjë gjëje që nuk dihet, dhe ndoshta Zoti kaq i kishte shkruar jetë. Studentët e tjerë që ishin të pranishëm, edhe ata këtë e thanë, Zoti, edhe ata janë të tronditur, Zoti i mbrojt, edhe Zoti mundsof që të kthehen sa më shpejt në jetën e tyre normale. Kujtimet nuk harrohen, sigurisht. Edhe do të përmenden edhe më vonë, por nga këto nuk duhet të kemi asnjë lloj dëshpërimi, asnjë lloj frike. Selim Zafar sahibi, pra babai, thotë që ky ishte djali im shumë i dashur, kishte shumë veti, do të përmend disa, gjithmonë fliste të vërtetën. Kur bënte ndonjë gabim, nuk e fshihte. Dhe e pranonte gabimin e vet, edhe gjithnjë thoshte të vërtetën. Ky është vetia e tij kryesore. Ai donte shumë fëmijët e vajzës, pra fëmijët e motrës së vet, i donte shumë, aq shumë sa që kur motra i bërtiste fëmijëve, ai fillon të qante. Edhe thoshte që fëmijët nuk edukohen duke i bërtitur, duke i rahur, por duke bërë dua për ta. Kur vinte për të më takuar, babai i tij thotë që kur vinte për të takuar kalifin përpara në zyrë, se pari shkonte në zyrën e babait edhe i kërkonte thonjë prerse, edhe thoshte se druaj se mos të dëmtoje dorën e kalifit me thonjët e mia. Kaq shumë ishte i ndjeshëm. Gëzohe duke u dhënë të tjerëve gjërat e tij. Gjatë fundjavës ne sillim çokollata të ndryshme, gjëra të ndryshme, por ai të gjitha i merrte të gjithë ditën e hënë dhe shkonte
në xhamia edhe u jepte studentëve, kolegëve të tij. Sidomos atyre studentëve që nuk shkonin dot në shtëpitë e tyre sepse kishin ardhur nga larg. Pastaj përveç kësaj vllajin ose motrën porosiste që të gatuanin për ushqim edhe për shokët e tij, edhe i sillte në shtëpinë e vet ose në shtëpinë e motrës ose në shtëpinë e vllajit, edhe ushqe, më hanin drek ose dark. Përveç kësaj, kur u jepnim ndonjë gjë për të ngrënë, ai nëse ushqimi ishte në sasi të mjaftueshme e merrte. Nëse jo, nuk e merrte, duke thënë se nuk mund të ha pa i dhënë të tjerëve. Me përgjegjësi të madhe bonte punët e tjerëve. Ai nuk ishte kopras, por as nuk ishte dorëlëshuar. Për të tjerët ishte dorëlëshuar, por për veten ishte shumë kursimtar. Siç u thash, vasiatin e kam planuar e tij. Ai kishte dashuri të veçantë ndaj Mesihut premtues Islam dhe ndaj kalifatit. Nuk heshte nëse flite ndonjë gjë e keqe pra ndonjë gjë kundër Mesihut premtues Islam ose kalifatit. Ai skuqe i tëri kur dëgjonte ndonjë gjë të tillë. Thot babai i tij thot që nga që ishte shumë i duruar, prej vitesh kisha dëshirë që ai të bëhe misionar. Edhe ishte aq i duruar sa që ne duhet të kujdeseshim për nevojat e tij, sepse ai nuk kërkonte. Gjatë studimit kujdese shumë për ata studentë që ishin nga vende tjera të Evropës, sepse nuk ktheheshin dot në shtëpi çdo fundjavë. Dhe i ndihmonte sepse ata nuk dinin anglisht mirë, i ndihmonte duke mësuar anglisht edhe studentët më të rritur se sa ai tregojnë këtë gjë. Ai nuk ka pas zemërimin. Fjalën zemërim ndoshta nuk e njifte për vete. Ishte shumë i përpikt në namazet, ai ishte edhe vakfeno, përveç se ishte i dedikuar, por ishte edhe vakfeno, pra ishte i dedikuar përpara lindjes së vet nga prindërit. Pra babai i të ndjerit thot që dëshira ime e hershme ka qenë që ai të bëhe misionar edhe të bëhe i sinqert. Por për mendimin tim ai në fakt përpara se ta kryente fakultetin ishte bërë misionar i denj. Ai kishte zell të skajshëm për tarbia dhe për tabligh. Edhe ky udhtim, siç ju thash, është një pjesë e plan programit të fakultetit që studentët të kenë shëndet edhe trup të shëndetshëm, edhe për këtë arsye edhe ky udhtim ka qenë për hir të besimit. Allahu i Madhrishëm ja ngrit nivelet në xhenet edhe i mundsoft vend pranë të dashurve të tij, pra të Zotit. Babai i tij thotë që ai kishte qenë një herë në Manchester për dedikimin e përkohshëm. Gjatë kthimit dikush i futi në xhep një zarf, edhe kur e hapi aty ishin disa para, edhe ai shkoi përsëri tek ai njeri dhe i tha që xhax, nuk më lejohet që të marr para nga të tjerët. Dhe këtë tani ky zotëri më ka shkruar edhe mua këtë gjë në Hazuri thot, më ka shkruar edhe mua që ka ardhur një student i fakultetit të xhamatit edhe ka bërë kështu, edhe më ka falendruar jashtëmase edhe më ka kthyer ato para që i kisha dhënë si dhuratë. Edhe tha që nëse misionarët do të jenë të tillë atëherë ata do të bëjnë një revolucion për ndryshimin shpirtëror në xhamat. Nëna thot që djali kishte lidhje shumë të ngushtë me mua. Në fakt çdo fëmijë ka lidhje dashurore të ngushtë me nënën e vet. Po edhe pra nëna edhe për këtë djalë që ka humbur thot, që ka humbur jetën thot, që ishte shumë pranë me mua,
edhe gjatë gjithë kohës rinte me mua për të më ndihmuar. Vazhdimisht më pyeste mos je lodhur, nuk mund të shikonte dot nëse unë jam e lodhur. Përpiqe që unë të mos kisha kur lot në sy apo të isha e lodhur. Kur kthehe nga fakulteti për pushime, një javë vetëm pyeste për secilin si është filani. Kur ishte i vogël, gjatë kohës së kalifit të katërt, kur po ndërtoheshin godinat në Islamabad, shpesh shkonte atje për të ndihmuar shërbyesit, pra ata që bënin ndërtime. Doktoresha Nusrat Jahan Saheba, e cila këto ditë është shumë e sëmur, Zoti ia dhënë shëndet edhe asaj, i ndjeri ka pasur lidhje të ngushtë me shtëpinë e saj dhe doktor Sahiba thotë që një natë përpara ajo kishte parë në ëndër që në shtëpinë e saj erdhen shumë njerëz, edhe mirëpo ndjesia nuk ishte e kënaqshme, e këndshme. Njerëzit po bënin foto, edhe unë u qova e friksuar. I thash bashortit dhe kështu ishte ëndra, edhe i thash që të jepte sadaka. Dhe ai tha se kur të shkoj në zyrë do të jap sadaka, por përpara se të mbrinte në zyrë erdhi lajmi i vdekjes së djalit. Sa herë që jepja në një rob, në një veshje, ai lavdonte shumë, ai ishte vetë shumë i përparuar në mikpritje. Nëse dikush e ftonte një herë, ai kur nuk e harronte, edhe çdo herë kur e takonte e respektonte dhe e falenderonte. Pastaj thot nëna që përpara se të shkonte në këtë trip, më tha mua që unë do të mësoj gjuhën urdu, që të më shkruash drejt mua edhe të mos komunikosh përmes vëllezërve apo motrave. I kisha dhënë disa këshilla që i zbatonte, edhe u thoshte edhe shokëve të tjerë që ti zbatonin. Edhe nëna thot që ai kishte shumë dashuri ndaj kalifatit dhe ndaj xhamatit. Një herë thot që nan më do zemra që unë të bëhem një misionar kaq i mirë që ti shërbej aq bukur xhamatit sa që ti të krenohesh për mua. E motra Rafia Saheba thot se ishte një vëlla ynë shumë i dashur, edhe pse ishte më i vogli, por mendimet i kishte shumë të larta. Me çdo kënd fliste sipas nivelit të tij. Deri më tani unë nuk njoh që mund të ketë shkaktuar dhimbje dikujt. Gjatë kohës kur në Islamabad bëheshin ndërtime, vullnetar, gra, burra shkonin dhe ndihmonin, bonin punë. E ky ka qenë i vogël edhe atyre u shërbente me ujë, me çaj, me kafe. Edhe ata e lëvdonin kaq shumë sa që thoshin se neve na shërben vetëm një fëmijë, një voglush. Vëllezërit e tij, pra vëllai i tij Asad Salim, thotë që ishte shumë i thjeshtë, shumë i porulur, fliste drejt. Ditët e fundit ne kishim bërë një surprizë, i kishim blerë një makinë të re. Vëllezërit punojnë shumë mirë, kanë punë të mirë, edhe i blen një makinë të mirë. Edhe pyetjen e parë që na bëri ishte që sa kushton kjo makinë. Edhe kur i treguam pastaj çmimin, na tha që kjo nuk më takon mua sepse misionarit nuk i ka hije që të ngaj këtë makinë. Pra luksoze. Motra Amtul Hafiz Saheba thot që një veti e vllait tim ishte që nuk mund të dëgjonte tmetat e dikujt, për çdo gjë i kthente me të mira. Edhe thoshte se ne duhet kemi vëmendje tek të mirat e njerëzve dhe të mos flasim për të këqijat e tyre. Kur i shikojmë të këqijat, më mirë të lutemi për ta, thoshte. Aq i thjesht ishte në natyrë, kur nëna i blente veshje të reja për Bajram ose për
në një rast tjetër, ai duke i veshur ato, veshte në një xhaketë të tij të vjetër, thjesht të mos ndihej i turpruar me veshje të reja përpara njerëzve. Profesori i fakultetit, pra një mësues i fakultetit, Qudus sahibi thotë që kur Raza sahibi u regjistrua në fakultet, unë kam qenë në vitin e fundit, edhe në këtë mënyrë unë kam pasur një vit si bashkë student në të njëjtin fakultet. Edhe gjatë kësaj periudhe ne kemi pasur edhe mundësi të shërbenim bashkë në ijtimat, në xhelsa salana, edhe në ato kohë ne bënim shpesh sesion pyetje përgjigjesh, edhe çdo punë që i jepja ai punonte shumë mirë. Ai atëherë kishte pasur detyrë, kishte pasur në higjen. Higjena është një fjalë shumë e bukur, por aty puna është vetëm e pastrimit. Kështu që ai asnjëherë nuk u ankua për këtë punë. Edhe këtë e bënte me shumë përkushtim. Ai thotë që pastaj unë pata mundësinë edhe të jepja mësim si mësues. Ishte shumë i zellshëm, një student shumë i zellshëm, çdo herë fliste më buzëqeshje, nuk mbaj mend që të jetë i zemëruar përpara meje për ndonjë gjë tien. Gjithmonë përpiqet të ndihmonte të tjerët. Ai kishte shumë dashuri edhe ndaj kriketit, por sa herë që donte të shkonte për të ditur pikat, ai kërkonte leje mësuesit. Në gjatë udhëtimit të fundit ne kemi qenë thot në një vend ku kishte një banjë, mirë po banjoja nuk kishte drynë nga brenda. Edhe atë e kishim caktuar që të rinte për jashta. Çdo herë, sa herë që shkonte dikush në banjë, ai rinte për jashta duke si roje që të mos lejonte askënd të hynte brenda pa lejen e tij. Madje këtë e bëri kaq mirë sa që kur ram për të fjetur, u tha që nëse dikush do të çohet për banjë, le të më zgjoj mua që unë të rri prap roje përpara derës. Një tjetër mësues i fakultetit, Zahir Khan sahibi, pra profesori i fakultetit, ai thotë që unë kam pasur mundësi të jepja mësim 2 vjet, kam vënë re një veti të veçantë tek ai, që çdo punë që i jepja ai e bënte me shumë përkushtim, aq mirë sa që edhe sikur të tjerët largoheshin, ai mbetej i vetëm edhe e vazhdonte punën, derisa nuk e mbaronte atë. Raza Salimi ka pasur një veti shumë të mirë që nuk bën të pyetje pa lidhje. Çdo herë kur bënte ndonjë pyetje, shpesh ishte rreth akuzave që ngriheshin në botën perëndimore kundër Islamit dhe kundër Ahmediatit. Dhe tregonte shpesh bisedat e tij që bënte me jo Ahmedianët apo jo muslimanët. Allahu i Madhrishëm kishte vënë një zell të fuqishëm në zemrën e tij për të mbrojtur Islamin dhe Ahmediatin. Një herë profesori në fjalë thot, një herë un pata mundësi të çoja në makinën time, jo një herë, por disa herë thot, diku, edhe 2 herë i ra USB, pra fleshi nga xhepi i tij dhe fleshi i tij asnjëherë nuk ka pasur asnjë gjë të pakëndshme, gjithmonë ka pasur librat audio të Mesit Premtuar sallallahu alaihi wasallam. Një tjetër profesor pedagog i fakultetit, pra Sayyid Mahshud Ahmed sahibi, thotë që ai kishte njohuri të përgjithshme, ai ishte më i mirë se sa të gjithë studentët e klasës. Vitin e kaluar ai mori pjesë edhe në Beit Bazi, pra një garë për poezitë. Edhe ai mësoi mbi 500 vargje nga poezitë e Mesit Premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe nga poezitë e kalifëve. Edhe ato nuk i mësonte përmendsh si papagall, por bisedonte për temat e atyre vargjeve. Pedagogu në fjalë gjithashtu thotë që ai kishte zell të veçantë për të bërë tabligh.
edhe kur kemi dërguar për dedikim të përkohshëm në një xhamat, ai duke bashkëpunuar me xhamatin vendas shumë herë organizoi tabligi stall dhe aty vinin të krishterë dhe të cilëve ai u jepte argumente të pathueshme për ngjarjen e kryqëzimit, për shpëtimin e Isait alayhis salam nga kryqi dhe për udhëtimin e tij deri në Kashmir. Dhe ata habiteshin nga argumentet e tij, edhe bindeshin. Po ashtu ai mori pjesë në shumë aksione për të shpërndarjen e fletushkave me xhamatin e Islamabadit dhe me xhamate të tjera, edhe me studentët e xhamias. Dhe vitin e kaluar unë kisha dërguar disa studentë të xhamias në Spanjë që të shpërndanin të paktën 50.000 broshura fletushka. Njëri prej tyre ishte edhe ky student, dhe alhamdulillah ata kanë shpërndar 50.500 fletushka. Po ashtu pedagogu Mansur Zia Sahibi thotë që ishte një student i heshtur, asnjëherë nuk kam parë fytyra shenja zemërimi në fytyrën e tij për të tjerët edhe për veten. Por kur dikush bisedonte kundër xhamatit ose kundër kalifatit, ai skuqej i tëri. Ai pra Razau dëgjonte fjalimet e mia me shumë vëmendje, edhe këtë unë vetë kam vënë re gjatë mësimeve që kam zhvilluar me studentët e fakultetit, edhe sa herë që u bë në një bisedë rreth në një teme të në një fjalimi që kam mbajtur, ai ishte shumë i përgatitur, e kam gjetur shumë të përgatitur. Kjo tregon që sa shumë dashuri ai ka pasur ndaj kalifatit dhe ndaj xhamatit. Në rrjetet sociale ai ishte shumë aktiv për t'u përgjigjur jo ahmedianëve dhe jo muslimanëve, dhe me shumë përpjekje mblidhte materialet dhe përgatiste. Një bash student Safir Ahmedi, i cili ishte nga Belgjika, thotë që unë nga që në fundjavë nuk kthehesha dot në shtëpinë time dhe qëndroja atje, ai shpesh më merrte në shtëpinë e vet dhe ne aty hanim bukë shtëpie. Edhe më mësonte edhe anglisht sepse unë kam qenë i dobët në anglisht. Po ashtu një tjetër student Zeb Athar Sahibi thotë që Rezau ka qenë shumë i butë në natyrë dhe i takonte me shumë butësi të tjerët dhe i ndihmonte. Kur kemi qenë në vakfe arzi, pra në dedikim të përkohshëm, ne kemi bërë një tabligi stall dhe erdhën dy të krishterë dhe Rezau i dha mesazhin e Ahmediatit në mënyrën më të bukur të mundshme. Ai kishte njohuri shumë të gjëra edhe asnjëherë gjatë tabligut nuk bisedonte me zemërim. Shpesh i mblidhte studentët, bonte programe të ndryshme. Thotë që mbajmë një ngjarje në 2014 gjatë dedikimit të përkohshëm, ne kemi qenë në një tabligi stall dhe aty erdhën disa njerëz të organizatës Written First, të cilët janë shumë kundra islamit. Kur e pan fletushkën tonë, ata erdhën të zemëruar edhe me pezmatim filluan të bënin pyetje të rënda ndaj islamit, por Rezau me shumë butësi u dha përgjigje derisa ata u bindën se ne nuk jemi ekstremist por përfaqësojmë një islam paqësor. Po ashtu një tjetër student Zafir Ahmed Sahibi thotë që kur kemi qenë një ditë kemi qenë në klasë edhe ai pa pritmas u qua dhe mori shkum dhe tregoi në tabelën e zezë
që Zafir ne harxojmë shumë kohë kot në xhamia, edhe në nënvizoi ato kohë që ne kalonim duke pushuar, dhe tha që edhe këtë kohë ne duhet të bëjmë diçka që të zhvillojmë veten tonë. Po ashtu një tjetër pedagog thot që Huzuri thot se po ashtu ai shpesh ule me pedagogët, edhe kishte ditët e fundit kishte marrë vendimin që me pedagog të caktuar të bënte mësime të caktuara shtesë. Gjatë udhëtimit të fundit, Zafiri pikërisht ishte ai që ka pasur lëndim në sy, edhe Rezau kaq shumë kujdese për të, sa që i thoshte vazhdimisht Zafir, sa të zbresim poshtë, se pari do të shkojmë në spital, do të shkojmë në klinik që të mjekohesh. Dhe edhe Zafiri thosë se edhe unë rëshqita një herë, edhe Rezau u shqetësua shumë për mua, edhe vitin e kaluar kur kemi qenë në ecje në përmale, unë kam pasur smundjet nga lartësia, pra altitude sickness si që thonë në anglisht, edhe vazhdimisht ai më qetësonte se si këtë herë nuk do të më ndoste ndonjë gjë, por nuk e dija se Zoti kishte marrë një vendim tjetër, jo për mua, por për të ishte. Ai shpesh i kërkonte pedagogëve përgjigjet e pyetjeve që përgatiste. Një tjetër student thot Hafiz Taha Sahibi thot që ai ishte i dashuruar i flakt ndaj kalifatit, të gjithë një zëri e thonë këtë veçori, dhe ai thot që një herë një njeri, pra një ahmedian që ishte larguar nga xhamati, filloi të fliste kundër kalifatit, kundër kalifatit, dhe ai tha që unë mund të dëgjoj çdo akuzë që ti e ngre, por jo ato akuza që ti ngre padinjësisht ndaj kalifatit. Një tjetër student, Daniel Sahibi, shkruan që vitin e kaluar në hiking, pra në ngjitje në malet, pas saj ne merrnim mësim për të shkuar edhe një herë në hiking, dhe Rezau ishte shumë i gëzuar dhe bënte video me telefonin e tij dhe u dërgonte gjithë shokëve se ku do të shkonim edhe si do të rinim aty. Gjithashtu i ndjeri gjithnjë gati çdo javë studionte një libër të ri, dhe ishte shumë i përpikt edhe në tahajjud, edhe u thoshte studentëve që ta zgjonim për tahajjud edhe sikur me forcë. Ai kishte shumë njohuri të përgjithshme, kishte shumë të fortë dhe kishte prirje edhe për poezi. Shumë njerëz më kanë shkruar shumë ngjarje të tij, shumë veçori të tij. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet edhe i mundsoft një vend pranë njerëzve të dashur të Zotit. Siç ju thash, se ky djalë edhe përpara se të mbaronte xhamian ishte bërë misionar edhe murabi i përsosur. Ai kishte sedër ndaj kalifatit dhe ndaj xhamatit. Zoti i bëft të gjithë studentët e xhamiave të botës që edhe ata të shtohen në besnikëri edhe të shtohen në dituri. Po ashtu shokët të ndjerit jo vetëm që të shpërndajnë mirësitë e këtij shoku, por të mbajnë besnikërisht lidhjen e shoqërisë, duke i thithur këto veti edhe në veten e tyre, duke i shërbyer denësisht Islamit dhe Islam Ahmediatit në atë mënyrë që edhe unë, edhe kalif, edhe mua, edhe kalifëve të tjerë që do të vinë në të ardhmen, të vinë njerëz të fuqishëm, ndihmtar të fesë. Allahu i dhën durim prindërve, motrave dhe vëllezërve dhe i qetësoj ata, dhe ashtu siç ata kanë treguar durim në ngjarjen e parë, pra të vdekjes, të avijojnë me këtë. Allahu u dhën durim të gjithëve edhe i shpëtoft nga çdo gjë që mund të vijë në të ardhmen. Pas namazit
do të udhëhet gjenazën e djalit, gjenazja është e pranishme, unë do të dal për jashta, ndërsa ju të gjithë këtu do të qëndroni edhe do të ndiqni namazin e gjenazës. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.